Ajo o xhani, o ajo rufjani. Amanetin e nënes, edhe dhe s'do ta tres. Ndaj akoma kemi shpresë, ore dajo i pabes. Dajo kur nuk të harroj, sa të jem e sa të rroj. Dajo për ty do këndoj, që na le me gisht në goj. Dajo, dajo, xhani, dajo pelivani, dajo rrënjë dalë, na ke lënë pa fjalë. Bëre fallco, bëre hile, e nxore nënën kopile. Neve prona s'morëm hiq, na bëre të gjithë dobiq. Na le të gjithëve pa pjesë, Ore, po. More dajo i pa bes. Ty të lumtë dajo trapi, që na bëre lesh arapi. Dajo, dajo xhani, o dajo rufjani. Dajo, dajo xhani, dajo sharlatani. Dajo o i marë, pas e qënë zozarë. Dajo rrënjë dalë, na i fute me radhë. Faleminderit. Ha. Mirë. Një fjalë e urtë popullore thot kush u martua dhe nuk u gëzua, ë? Në fakt do thënë kush u martua dhe u gëzua se martesa është një llaf goje, po fillon fëmija, fillon sëmundjet, fillojnë shkollat e të gjitha. Tani kur i pyes burrat e martuar unë si shkoni me gratë, gjithë thonë shkëlqyer se kanë frikë nga gratë. Nuk ua mban. Po edhe unë që shes mend këtu nuk kam gruan se po ta kisha gruan dhe mua, edhe unë s'do flisa çapracje. Tani unë do të tregoj historinë time me gruan, se jeta bashkëshortore nuk është vaj. Nuk e di ju si shkoni me gratë juve more. Mirë, bravo qoftë. Të shkoni shumë mirë, atë duam edhe neve. Tani, unë zihem e grihem me gruan. Në fakt, unë jam i urtë, nuk i kthej fjalë. Unë rruhem në mëngjes, edhe parfumin fillon sherrin ajo. E, u rrojte, e hodhe parfumin, po për ke hedh parfumin ti? Po pse hedh në darkë në mëngjes parfumin ti, se hedh në darkë, e thot. Unë të nesërmen nuk hedh parfum, prap fillon sherrin. A sot nuk hodhe parfum, të tregosh që je burrë i ndershëm, ë? Të pasnesërmen e gjej zgjidhjen, në vend parfumit hedh ilaç mizash të shpëtoj nga sherri me gruan. Nuk e di si e ke ti. A, në rregull, dakord, e di në rregull. Një herë shkoj vizitë me gruan tek një miku im. Ai miku im i thoshte gruas shpirti zemra, unë s'i kisha thënë ndonjëherë tërë jetën shpirti zemra. Gruaja u mërzit kaq shumë sa që kur doli filloi sherri me mua. E pe atë shokun tënd si thoshte shpirti zemra gruas, kurse ti s'më ke thënë një herë tërë jetën shpirti zemra. Kjo i thashë unë s'do të thotë se ai e do gruan shumë se sa unë. Nuk e si se tha ti, se si the mo, tha. Sherri sherr vajtëm në shtëpi, ja futi gjumin në krevat atë natë, më ktheu dhe kurrizin mua. Të nesërmen i bëj kafe unë dhe vete e zgjoj nga gjumi, nuk i them shpirti ze, nuk i them në emër, po i them shpirti zemra, ço se të kam bërë kafen. Zemra e sa tëme, më tha mua. Ma ndezi me datë surratit. Edhe një herë që i tha shpirti zemra, hëngra dacën surratit. Një herë tjetër, isha duke kënduar këngën e para nëna e dyta më je ti, bëra lapsus thash e treta. O vrafsha vete filloi lufta e tretë botërore. Erdhi gruaja tha, e para është jo tëma jo këmbështrëmta tha. E treta jam unë se the ti tha. Kush është e dyta se të mbyta më tha mua. Më hodhi thonjtë në fyt. Unë në atë moment s'kisha ç'bëja mora gjithë menjëherë telefon policinë kërkova ndihmë se më hodhi thonjtë në fyt dhe filloi filloi sherri sherr hajde i dashur lëshoje.